Ju i keni hapur proces ligjor kryetarit të Partisë Demokratike dhe të opozitës pa asnjë fakt, pa asnjë provë dhe sot mbani të burgosur politikatë pa akuzë. Kryetari i opozitës mbahet sot i burgosur dhe keni ndaluar drejtën e komunikimit. Është vendim gjykate. Është vendim gjykate. Unë nuk jam. Të lutem tani. Unë nuk interpretoj vendimin e gjykatës dhe nuk jam dhe ti e di shumë mirë dhe ju e dini shumë mirë që unë jam as prokuror i çështjes në atë çështje, unë jam drejtues i prokurorisë së posaçme. Do ta dini cili ligj për dëgjohet. Po s'më takon mua, i takon prokurorit çështjes dhe gjyqtarëve të çikojnë çështjes. S'më takon mua. S'mund ta them unë cilit ligj. Takon. Po më jo, unë mund të jap përgjigje nëse ka të bëjë me drejtuesin e detyrës që ndalon komunikimin. Ka qenë një ligj i parafës që në gjithë të ndetë të apërruar, nuk ka. Ate mund të diju me një qëpar ligji është markë në ditë, ku nuk ka ligjë. Unë ju thash, e para, kjo është, është në agrin e prokurorëve dhe të çështjes dhe të gjykatës.